Pas 28 janari, qeveria e Maqedonisë së Veriut do të drejtohet nga një kryeministër shqiptar. Në vizitën në Shkup, ministri Jashtëm Igli Hasani e konsideroi një augur të mirë që do të forcojë dhe më shumë marrëdhëniet. Një detyrë sfiduese e theksuar nga të dy ministrat është korridori i 8, që do të lehtësojë lëvizjen e lirë të qytetarëve dhe të tregtisë. Nga projektet më madhore e më transformuese për cilën jemi duke punuar bashkë me Italinë dhe Bulgarinë, por edhe me mbështetjen e partnerëve të tjerë, është padyshim korridori i 8, i cili tashmë pas dekadash këngulje nga vendet tona nuk është më thjesht një projekt letër, por pjesë e korridoreve paneuropiane. Rruga e përbashkët drejt Bashkimit Evropian sipas krye diplomatëve e bën dhe më të ngushtë bashkëpunimin. Të dy vendet morën nota të mira, do thosha të shkëlqyeshme dhe janë gati të hapin klasterët e parë dhe kapitujt e parë të negociatave pas një hezitim. Besoj që fakti që Maqedonia e Veriut, edhe pse përkohësisht do të ketë për herë të parë në historinë e saj një kryeminist shqiptar, është një tregues simbolik i progresit që ka bërë vendi juaj dhe kjo shoqëri, për çka unë dua të shpreh respektin e admirimin tim të gjithë qytetarëve. Të njëjtën ministri i Jashtëm Igli Hasani do të zhvillojë një takim zyrtar në Maltë të Zi.